11 kg heroinë u sekuestruan nga policia në portin e Durrësit, ndërsa përfundoi në pranga një 50 vjeçar shqiptar banues në Zvicër. Ai u arrestua teksa po transportonte lëndën narkotike me një makinë të tipit Opel. Për t'i shpëtuar policisë, 50 vjeçari e kishte fshehur ngarkesën e drogës në gomën rezervë. Gjatë kontrollit imtësishëm të automjetit, uniformat blu gjetën dhe sekuestruan 25 pako me lëndë narkotike. Droga dyshohet se kishte si destinacion përfundimtar Zvicrën. Ndërkohë në Shkodër, policia arrestoi dy persona që ishin në kërkim për trafikim të lëndëve narkotike dhe armbajtje paleje. Ata u arrestuan në fshatin Selc të Malsisë Madhe, ndërsa ishin në kërkim që prej 10 marsit të vitit 2018. Dy të rinjtë në bashkëpunim me njëri tjetrin tentuan të kalonin nëpërmjet kufirit të gjelbër nga Shqipëria drejt Malit të Zi, lëndë narkotike, armë dhe municione. Në atë kohë ata arritin të shpëtonin operacionit të uniformave blu, ndërsa u sekuestruan 75 kg lëndë narkotike e llojit hashash.